Oj buz. Oj buz e bukur e trash nga mendurse. Se sa dola prej montazhës të emisionit për shkak se s'kam kohën e me umar me se nështë amë në nësioni jëmë t'y postu. Por me t'kallëzu drejt si këm postu pa e pash një video tanë në Instagram buza edhe do të tregu që është mirë me shiu nesër performancën e Escobar për shkak se ka edhe një pjesë të intervjisës ku tregon shumë çka e di që je ke fillu tash me po që po senet e tua në shesh edhe janë të i kuptu krejt se çka ka bo buza që ka bo buza për shokt edhe për rrethin e ti, po kjo pjesë pa ka rëndësi. Rëndësi ka që pjesë pa ka rëndësi. Rëndësi ka që ti veç mundesh me ardh më falë, se s'kam qef audienca me dëgju fjallë pista, por më ma kap edhe me bërtitja dec. Ti e din që është ke kalu në Prishtinë, ti e din që është kalu në Tiranë, ti e din që është kalon edhe në qytetin tonë. Ti e din. E një fe dhe rrem buza. E një fe dhe meritoj një kiqin buza. Këto ti thash për shkak se ty shku në shpemi dërgu me i pash gjanat e video tu apo pa karen si ajo pjesë. Dhe zion buza. Nesër e merë një oki edhe performancën performancat cilat i kemi në emision